Do preferoj të rjekë dhëndri me vajzën, po në azilin e pleqve, për arsye familjare. Në zide, në zide. Në zide. Në azile jo ke dhëndri. Jo, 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 jo. Ke dhëndri mos unë cift varja këjnë pasone të jantë. Qo se do ishte një liqë që dhe zonë bezisë normale që të pranoj? Po të pranoj? Po, po. Nuk do të pranoj e fare. Nuk do të pranoj. Une, une. Une. Po, i mendimin të në personal. Me dhëndri dhe me gocën dhe me dhjithën, ku ka vetëmija gjë e majkeqe. Azile është stacioni fundit për një prind gjysh. Pse duhet shkojnë azil, do vinë shpi? Po. Pse duhet alem rrug? Pse duhet alem rrug? Unë nuk ndihem rahat as me me. Po. Më mirë me ndonë vetëm, unë në azile. Më mirë, as në azile, jo. Vi mosha bashk me... Mirë, bashk me vdekje, thua ti. Më mirë të në azil të shkojshë me gjithë.